Dita tashme, pashije të zvogljosa si e reshjeve, ditën e premte dhe të shtunën, nuk pashije të kemi reshje, të premte pak, një po nga dita e djenë së reshje të kemi reshje. Që do të thëtë se ky muaj përmbyllet me reshjet mesatare, pak më shumë se më katarët ndoshta e viteve tjera, por nuk do të thëtë se kemi edhe shumë. Kjo këndodhë për shkak të temperaturat të larta që këndodhë në troposferë, dhe si rëndësat të tyre ndryshimit të këtyre mosave termike, u kemi edhe shkarkesa elektrike, sidomos në pjesën e dytë të ditës.